Shikoni kush është skenari tjetër, për shkakun që përdorin ata, për të zhvleftësuar veçanësinë e një ideje të mirë. Ja po lexoj një koment që mund të jetë dhe i pafajshëm i Stefanos. Shikoni çfarë thot Stefano në TikTok. Stefano thot: "Përshëndetje Arian, po nuk u bashkuat të gjithë për të hedhur këtë klasë politike të qelbur, ata tallen thot." Dhe unë jam kurioz të pyes. Me këtë bashkohemi, Stefano? Keni një ide me këtë bashkohemi? Se unë nuk e di me këtë duhet bashkohem. Unë mendoj që kur kohët janë të kalbuzyera dhe kur kalbësia është bërë kapilare, lufta nuk është për me u bashku, lufta është për me u veçu. Sepse po u bashkove me kalbësin, ike, more fund, mbarove. Me këtë bashkohemi, se unë se di qa ke në mendje ti, kur thua të bashkoheni. Me këtë bashkohem. Keni një ide në kokë? Me këtë duhet bashkohem unë? Se unë shoh që ata të gjithë bashkë janë aty. Të bashkuar janë ata. Në qoftë se e ke fjalën vetëm për mua, aty të bashkuar janë, sepse Altin Goxhaj ka thënë njimit zezat për profilaktik lapajn janë bashkë. Profilaktik lapaj ka thënë njimit zezat për Altin Goxhajn dhe ata janë bashkë. Sali Berisha ka thënë njimit zezat për profilaktik lapajn dhe ata janë bashkë. Profilaktik lapaj ka thënë njimit zezat për Sali Berisha dhe ata janë bashkë. Nuk ka rëndësi a kanë bërë marrëveshje apo jo në kuptimin kontraktual, por janë bashkë në shesh, bashkë janë ata. Këto tjetër, Arlind Qori ka thënë njimit zezat për profilaktik lapajn dhe profilaktik lapaj njimit zezat për Arlind Qorin dhe ata janë bashkë. A nuk janë bashkë në shesh? Agron Sheaj ka thënë njimit zezat për profilaktik lapajn dhe profilaktik lapaj njimit zezat për Agron Sheaj dhe ata janë bashkë. Sali Berisha i ka quajtur të tre këta, edhe profilaktikun, edhe Gonin, edhe Arlindin, opozita e opozitës. Dhe prap ata janë bashkë. Altin Goxhaj ka thënë njimit zezat edhe për Sali Berishën, edhe për profilaktikun dhe prap aty janë bashkë. Lexoj Armir Shkurti që thot që Gent Progni merr zarfa nga Sorosi dhe nga Irfani dhe nga Rama dhe prap ata janë bashkë. Lexoj Gent Progni që thot që Armir Shkurti merr zarfa nga Endri Meksi dhe nga Rama dhe prap ata janë bashkë. Tani, më falë, mund më thuash pra aty pra bashkë ke. A janë bashkë? A janë bashkë? A është sheshi i gjithëve bashkë? A e kemi shpallur ne bashku që ditën e parë, që është sheshi i gjithëve bashkë, për herë të parë ata janë të gjithë bashkë. Është dhe Rama aty, është dhe Veliaj aty, se janë gjithë njekësit e Ramës, Veliajt. Ata janë bashkë Veliaj, Rama, Berisha, soroistët, antisoroistët, erdoganistët, pro-amerikanët, LGBT-istët, konservatorët, pro-iranianët, pro-amerikanët, pro-gjermanët, pro-serbët, pro-rusët, albinistët, vetëvendosasit, vlenistët e Maqedonisë Veriut. Të gjithë bashkë, nuk ka më vend aty për të thënë që s'ka njeri në shesh. I vetmi që nuk është në shesh jam unë. Pra në qoftë se e keni hallin të jem dhe unë bashkë me ta, më duhet ju zhgënjej, por nuk e kam në plan. Sepse kur tallen ata me ne, kur ne bëhemi bashkë me hipokrizi, aty tallen me ne. Sepse bërja bashkë me hipokrizi demoralizon çdo kauzë, sepse i jep mungesë kuptimi çdo kauze.